Gjithmonë me urdhrat e Ministrisë së Shëndetësisë dhe ne kemi marrë masat kur e kemi hap dyqanin, e kemi hap me 4 maj, edhe vazhdojmë, do më thoni kemi ngjit këto stikerat shka nevojitën për me mbajt në distancën. Si dhe për ju në kja në të dyqanin? Si pas që shë kam postu, do më thoni edhe Ministria Shëndetësisë varët pej me 8-4 orë të lokalit. Ne kemi 695 meter katror të lokalit, që do me thonë do të 86 persona lejohen të hynë brenda lokalit. Gjithmonë kemi atë kujdesin që e kontrollojmë klientin a kanë dorëza apo maska, kështu. Na e kena hap lokalin me 4 maj, që shka thonë edhe Ministria Shëndetësisë, edhe Qeveria. Masat e kena marë që shë ka para po Qeveria, maksimumin 10 persona pilojnë në lokal, pënturët edhe na e na ketë me të pajisën me maska, ndorë za gjatë të rarit punës, pa ashtu e kena letrën në hymje që informën këtë konsumatorët që pa maska dhe pa dorëzan nuk lejohet me himrena, me majtë distancën 1.5 m dhe 2 m largë njërën i tjetërit, edhe mirë është, nuk është keqë, kryesoria me fillu, do pëntore marën punë, edhe si t'ja nisim ka dole, arrim atë ku dohet. A po vremi i rojnë nëse ngritje të punës? Nuk ka ngritje të madhe, është konstante, ditën e parë ma shumë ka pasë, në ashtat që ullëshun krejt për me një herë. Këtu dhe tjera ta është pak ma graduale, po vinë konsumatorët, po marrin senet ma përka shpia, fëstona ta është i nalë, po trenjer ka përkërkojnë shumë, po shesën trenjer ka mirë, edhe me online ashtë vazhdojmë një që është kena përnu edhe gjatë karantinës. Me betimin, është trajneri tina, tani ka marrë dësë. Masat janë dezinfektim i lokalit, pastrim general, distanca, vendosja maskave, dorezave, dhe eventualisht 2-3 klienta në lokal. Këto janë disa masat cilat jem të i praktiku për momentin, edhe pse nuk ka shumë frekuentim. A këmë zëjtë në ngritje ose rëmje të mështë? Ngritje ASS, rëmje shumë të mëlloja, shumë. Erë zakonisht shumë. Ka prej me nxjesit, përshamu që nuk ka hi asë një klient lokal. Sa ditë ka që e keni hapë lokalin? Dite e dytë është kësë që e kemi hapë lokalin. Do më thonë, edhe dite e parë ka që e njëjtë? Njëjtë, njëjtë, njëjtë.